Sot, në monologun e mashtrimeve të dielës, Edi Rama, pasi shkurtimisht u ndal në udhëtimin e tij pa frut që i kushtoi takspaguesve shqiptar qindra mijëra euro me aeroplan të posaçëm, trajtoi gjërësisht problemin e IBAR-it me një breshëri akuzash kundër opozitës. Së pari, do të siguroj qytetarët shqiptar se në atë raport të miratuar me datën 21 maj, opozita nuk ka shkruar asnjë fjalë. Por nga ana tjetër, do të theksoj se ai raport është pothuaj pik për pik ka trajtuar dhe ka vendosur si kushte për Shqipërinë të gjitha problemet madhore që opozita ka ngritur dhe vazhdon të ngrej para jush. Është mashtrim 2 metra gjatë se ne protestat i bëm për IBAR-in. Ne protestat i filluam në dhjetor, kur Edi Rama mori në mbrojtje për të mbrojtur vetën e tij Luj Ballukun në një akt të paprecedent. Kurse rikthehemi tek IBAR-i, jam edhe njërë shumë mirënjohës vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat ç'është të vërteta rishkruan ose amenduan atë raport me të gjitha problemet madhore që përballet sot Shqipëria, duke paraqitur në këtë mënyrë realitetin shqiptar jo ashtu siç e mashtron, siç e trillon Edi Rama dhe siç e paraqesin lobistët e korruptuar të tij, por ashtu siç është në të vërtetë, dhe unë ju informoj ju se Koela, grupi i punës që miratoi IBAR-in, erdhi në Shqipëri me 27 përfaqësues të 27 vendeve anëtare, i konstatoi gjërat në vend. U bind se këtu zgjedhjet janë një farsë e vërtetë. U bind se drejtësia është një presion dhe kontroll të madh dhe se Edi Rama mbron korrupsionin dhe nuk lejon drejtësinë në kundërshtim me kushtetutën. U bind se parlamenti nuk ka rolin që duhet të ketë në procesin e integrimit. U bind se ekonomia është ekonomi klientele dhe jo ekonomi e lirë tregu siç ishte paraqitur nga Edi Rama. Pra, mund të them se pas këtij raporti, realiteti shqiptar në Bruksel është krejt tjetër nga ai që mashtron Edi Rama, dhe kjo është një arritje e madhe për çdo shqiptar, sigurisht edhe për opozitën shqiptare, mbasi qëndrimet e saj përputhen plotësisht me qëndrimet e institucioneve më serioze të Bashkimit Evropian. Ne qëndrojmë për çdo vendim, qëndrojmë për çdo përpjekje që Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian, por theksojmë se aktualisht ajo, përveç kriterit gjeopolitik, nuk plotëson asnjë kriter tjetër. Theksojmë se ky proces në interesin më të mirë shqiptarëve dhe të Bashkimit Evropian duhet të jetë një proces i bazuar në meritën.